këta të parave të zeza në dorë arrin të teorizojnë se si duhet djegur Shqipëria për të shpëtuar nga unë dhe nga ju, apo të tregojnë se si me korupcionin tim unë kam korruptuar dhe Komisionin Evropian, që Komisioni Evropian të mos bëhet si huturakët ku ata jashtë nxjerrin gjithë vrerjen e tyre. Po ja që fatmirësisht Komisioni Evropian shikon faktet, lexon shifrat, kupton të dhënat e transformimit dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk e sheh as përmes avujve të tenxhereve dhe as përmes fjalëve të pasionit tim. Për Shqipërinë Europiane me rend ligjor demokratik, po i vlerëson lart arritjet tona në tërësi apo punën e SPAK-ut në veçanti. Se që t'jemi të qartë, sa thash më lart, e sa do them më pas, për çka u shkon me prokurorit, pa përjashtuar edhe SPAK-un që ka kusuret e veta, siç kemi dhe ne kusuret tona, nuk ka diskutim për mua që sot jemi në një pozicion tjetër në raport me të ardhmen, fal pikërisht edhe SPAK-ut. Nuk besoj se unë kam një konkurrent për numrin e fjalëve inkurajuese që kam thënë. Qoftë për SPAK-un, qoftë për drejtuesin e mëparshëm, shpresoj dhe drejtuesi i ri të meritoj të njëjtat fjalë. Prandaj uroj shumë që dhe fjalët po aq sinqerta për çfarë nuk shkon, që e përsëris, nuk janë fjalët e mia si qytetar privat, po janë fjalët e mia si kryeministri i një vendi që nuk mundet dot të paguaj çmimet që kanë paguar të tjera vende, kur ura është bërë më e rrezikshme se smundja, t'i marrin këto fjalë si inkurajim për t'u përmirësuar, për t'u bërë më të përgjegjshëm raport me liritë e njerëzve dhe të drejtat e tyre, si dhe më të vetëdijshëm për sfidën e madhe të rritjes profesionale e mbi të gjitha, gjykatësit e këtij vendi të kuptojnë se të jesh gjykatës do të thotë të jesh i paanshëm, jo thjesht i pavarur. I pavarur dhe i anshëm është i tmerr. Për këdo. Çfarë mund të presi njëra palë nga gjykatësi, kur gjykatësi bëhet palë me akuzën dhe i kërkon akuzës të rëndojë pozitën e palës tjetër. Do të thotë që nuk është më një gjyq me gjykatës. Është një përballje e kotë midis një njeriu që s'ka asgjë në dorë dhe një forcë të verbër të një pushteti që i ka të gjitha në dorë. Përfshirë edhe për të paracaktuar fatin e jetës tij. Por duke u kthyer tek paradoksi, dua të ndaj me qetësi 2-3 fakte. Për gjithë ata që duan të dëgjojnë natyrisht se mua më duket se sikur nuk shkon që sa më shumë u luftoka korrupsioni, aq më shumë korrupsion paska. Dhe për më tepër pastaj për të dhënë për të gjithë ata që na kanë zgjedhur në radh parë një pasqyrë për të parë realitetin përtej tymit bombave artizanale të 700 tenxherave. Në historinë e prokurorisë së posaçme ka vetëm 10 akuza për korrupsion. 10. Në gjithë historinë. 16 për shpërdorim detyre. Tani shifrat mund të variojnë me pak, sepse për fat keq nuk janë të gjitha të publikuara në mënyrë transparente. Këto janë shifrat të Ministrisë Drejtësisë. Dhe rreth 15 raste për pabarazi në tendera dhe në ankande publike. 10 për korrupsion. Flas akuza, flas dënime.
Tani, çfarë është e rëndësishme në këto dhëna? 85% e rasteve i përkasin mandatit të parë dhe të dytë. Pra, një logjike thjesht të thotë që nuk është se sa më shumë ne rrim në qeveri, aq më shumë ka korrupsion, po sa më shumë ne jemi në qeveri, aq më shumë luftohet me korrupsionin. Dhe sa më shumë jemi në qeveri, aq më shumë janë edhe rastet të cilat dalin nga varret e të shkuarës. Përtej paradoksit, dhe këtë sfrit do të pa e thënë jashtë tekstit, që 4 varre të vrarësh janë ende në kërkim të drejtësisë, po nuk kanë ngut as për të bërë kontrolle banesash, që s'ka nevojë të bëhen në këtë rast, as për të ngritur akuzë, për arsye që gjithkush mund i marrë me mend në mënyrën e vet, por ne nuk i dim faktikisht cilat janë. Tani, ky është një fakt. Një fakt tjetër është që Shqipëria renditet nga Komisioni Evropian, jo nga ne, në vendin e parë në rajon për prokurimet publike, për integritetin e prokurimet publike, me diferencë nga vendi i dytë, që do thotë që ka më pak korrupsion, jo më shumë. E treta është Shqipëria i Albanias, që i ka kursyer shqiptarëve sipas një konsulenti ndërkombëtar që ne morëm disa kohë parë për të bërë një audit të rezultateve, një radhë të gjatë sa 22.000 rrotullime rreth tokës. Rrotullime rreth tokës. Dhe thuajse 1 miliard euro nga xhepi për të gjitha llojet e situatave. Do thotë që ka më pak korrupsion, jo më shumë. Po ka një fakt tjetër që ushqen fuqishëm paradoksin. Raste akuzash për korrupsion mund të jenë vërtet 10 në total, ku këtu përfshihen jo thjesht antar qeverie, po dhe kryetar bashkie, po edhe drejtor të lartë, 10. Misione, lajme, postime në të 700 tenxheret e poteres madhe, politike, mediatike, mund të jenë 10 milion. Vetëm në tenxheren e Blendi Fevziut, që me madhsinë e vet më thithë edhe mua ndonjëherë, mund të jenë bërë 1000 emisione ku fjala korrupsion mund të jetë përdorur 100 milion herë, dhe fjala përgjim 100.000 herë, dhe fjala hajdut 10.000 herë. Tani, imagjinojeni vetë se çfarë batërdie bëhet mbi daullet e veshëve të shqiptarëve që shohin akoma televizor, dhe çfarë bombardimi bëhet mbi retinat e syve të shqiptarëve që haberet e pazarit i marrin nga celulari. Pa llogaritur këtu ata të verbrit që e çajnë rrugën e jetës me shkopin e kryeplakut të botës gënjeshtrave dhe hedhin bomba artizanale te xhamia që të rrëzojnë narkoshtetin. Ekonomia rritet, e rrit korrupsioni. Prodhimi i përgjithshëm kombëtar rritet, e rrit korrupsioni. Buxheti i shtetit rritet, e rrit korrupsioni. Pagat rriten, i rrit korrupsioni. Investimet rriten, i rrit korrupsioni. Edhe zjarret i rrit korrupsioni, edhe shirat i rrit korrupsioni, edhe negociatat i hap korrupsioni, edhe kapitujt i hap korrupsioni, edhe piketat ndërmjetme do t'i kaloj korrupsioni, edhe bordin e paqes e mblodh korrupsioni. Shqipëria vet rritet në çdo drejtim fal korrupsionit.
ka disa ditë që po bëhet nami nga tenxheret për rëshqitjen e rrugës në aksin Librash-Prenjas. Një rëshqitje shumë më dramatike është në anën tjetër të kufirit. Në një autostradë nga më të reja të Greqisë.